Mëngjesi së premtes i gjeti disa prej studentëve para kryeministrisë. Natën e kaluan në të ftohtë pa ngrohje dhe me presione. Na ndaluan, na kërkuan emër, mbiemër, nga jemi edhe universitetin ku domethënë aktualisht jemi. Në momentin që mediat u larguan nga këtu, banorët që vinin i kontrollonin çantat që na sillnin ushqime, i kontrollonin nëse kishin drumë vet apo jo. Në orën 10, bulevardi para godinës qeveritare bëri bashk student nga të gjitha fakultetet. Ata bën thirrje që parlamenti të mlidhet në seancë të jashtëzakonshme, ndërsa paralajmëruan një protest kombëtare duke kërkuar edhe mbështetjen e qytetarëve. Ju bëjmë thirrje që deri në orën 4 të përrisni për seancë të jashtëzakonshme parlamentin shqiptar. Nuk doni ta politizoni, përrisni parlamentin për seancë të jashtëzakonshme. Ne do mundohemi që të marrim frymën shtunën e dielën që të presim një masivitet sa më të madh për të hanën. Dhuroj të gjejmë ndërgjegjësimin e gjithë studentëve dhe jo indiferencën e tyre. Por i menjëhershëm ka qenë reagimi kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulant Balla, i cili ftoi studentët në dialog. Parlamenti mund të mbidhet nesër me kryeministrin dhe studentët, të cilët është koha të ulen e të mbyllen paktin për universitetin, duke nisur nga miratimi 8 pikave. Ftesa për bisedime nuk mungoi as nga kreu i qeverisë, i cili mori sërish të njëjtën përgjigje. Nuk do të ndalemi se e dim që jemi shpresa e këtij kombi. Kërkesave të studentëve i dhanë zë edhe pedagogët. Një vetëm të jetë këtu, kauza juaj është e drejtë. Jo gjithta që jeni këtu, që syti ka gjithë Shqipëria. Krah tyre ishte edhe ishtëzvendës ministri i Arsimit Taulant Muka, i cili u ndal tek cilësia e mosimdhënies dhe titujve akademik. Kryeministri i vendit lufton dhe kërkon negociata me studentët. Jo, ma jo, nuk ka negociata me asnjë. Zgjidhjen e ke. Për shembull, plagjaturën, pse nuk e merr një softuer plagjature? Nuk kushton asnjë lek. Të premten, studentët mblodhën firma për këshilltarët intelektual, të cilët do t'i këshillojnë ata për protestën dhe zgjidhjen e kërkesave.